Se pyeta. Do na bë rivotim. Po logjikisht. Nëse shkon në rivotim, po pra, ndryshon balotazh, ndryshon tani mundet, mundet më ndryshu këtë puna. Po, ma mirë bëjmë rivotim. Po. Që t'ja bëjmë atyre ta kuptojnë që me ditë na, që ne e dimë. A shkon në rivotim. A e kupton? Livia? Do të më pyet po. Livia, pyet do të Çka ndodh nëse vota vota shkon barabar? Shkojmë prapë. Po do edhe një herë pyetet. Lele zarf më Që t'i nxjerrim bllaf ato ta bëjnë ta kuptojnë tash që ne po mund të bëjmë tjetra. Kush i bie bie Kristi që të dalim barazim me me Tanin. Baby G. Jo më Kristi del larg. Kristi ka i votë, një Baby G 7 direkt. Po çka ka Ndoshta nuk shkon në rivotim, po për shembull nëse ka. Mund të më shku veç ato. Nëse del, nëse del, edhe zgjedhin midis Tanit edhe Kristit. Edhe ato zgjedhin para Kristit zgjedhin Tanin. Tanin, po. Kështu që është më mirë se Tanin. Ka logjikë, jo kjo kjo. Kjo është po, po, logjika. Kjo. Sa? Që do të thotë si do japin këtë shpjegim. Ë, Stenaldo. Stenaldo e ka një, nëse votojmë Chris Stenaldo i bën 7. Një shumë inat që ai Stenaldo lun me shoqëri, lun për malin. Për malin, po. po. Baby G për kon lun. Baby G lun për nominimin e vet o Gimbo është nominim. Është nominim. Një dhe dyta e Baby G nuk do luaj kurrë për shembull kundra Mirit, kurrë me bazë. Po kurrë atë. Kurrë kundra Alesios për shembull ose ku di unë. Tani vota më e madhe atje është numri 5. 6. 6. 6. Na na e kena forcën. Na këndojnë na mundem me barazu tash. Po. Ose me me bë lider. Po. Mujna Kristi me bë lider. Ma mirë, ma mirë Kristi. Pra te grupi jonë ne nuk mund të. Punë fare juve Kristi ju erdhi këtu. Ju erdhi asnjë tjetër. Jo, s'e kalojmë dot. Se jemi Po ta mendosh të. Po. Dhe të Kristi erdhi, asnjë tjetër s'ka. As e ka parë me një fare. Vërtet pak Kristi bën. Ja japim me Kristin. Po. Kristi të paktën ta di. Sidomos këtë rast, si po ja japim gjithë për kundër ty. Nëse do japim gjithë, që do po. thotë, sepse për ndryshe nuk e kalon S'kalon kuotën. Kuotën. Okej, unë jam për. Edhe unë jam pro. Je? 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 Tash okej. Po besoj me ata që thotë ta di. Votoj i pari. Ta di, ta di, ta di dhe s'ta di, po. Qasjen e Tanin. Banor, bëni zgjedhjen tuaj. Unë Tanin nuk e zgjedh ta thash, po të besoj ty në këtë rast që thotë ai ta di. Unë Se nuk e di se si është mrena. Kristi. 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 Livia. Oh. Qysh mori? S'ke gjë ndorë. Dua të votoj kë dua unë, nuk ka lidhje. Po, në qoftë se do të krijosh aleancë ose simpati ose shoqëri. Jo, po ti pe çon në barazim votash, gjithsesi. Na e banëm Kristin 6. Se na 5 jena, një e ka, 6 e ka Kristin. Nëse ju gjithë votoni Kristin, shkojnë votat baraz, ë? Po. Vota ime ndryshon? Po. Po. Ta, Kristin dhe Tanin, nuk ndryshon njëri tjetër. Okej, ato të dy. Po, të dy. Po. Edhe nëse s'ndryshon vota jote, do shkoj aty për rivotim, e sigurt. Po, apo çato dy. Okej, ti gjë, ti mund ta tentosh ta bësh këtë pjesën, po prap na mos kam hall mos është ajo që thu ti. Që? Shko Kristi me Tanin dhe votojmë. Dhe, dhe votojmë prap ata po, për këta të dy. Po, edhe ç'ku na ngeli neve ndryshimi këtu? Neve ka dalim bllaf. Se ato po presin që o Baby G o Tanin, ndërsa ne çfarë po bëjmë po e nxjerrim Kristin. Kristin këtë out. Po kupton. Ja prishim lojën. Jo, po tash, me këtë lëvizje tate, ti po i thua që ta vendosin prap ato. Ndërkohë ne po mundohemi të zgjidhim aty ta hedhim. Po mirë. Po ja për vetë, imagjino. Okej, pra okej, rregull, po se e the, bën shoqëri, bëj aleancë, po ta besoj ty këtë pjesë. Apo kupton? Po çata. A kupton, ideja është që ne që jemi 6 veta këtu të bëjmë ndryshimin. Se ato po presin o Baby G-n o Tanin. Ne tani po nxjerrim o Stenaldin o Kristin. Po për për zgjuarsi në lojë, unë mendoj Kristi, se Mali, ai Stenaldi do punoj për Malin. Po. Kjo është ideja, po është ideja jote se nuk na po da. lejon Kristi për kënd punon. Ha? Kristi për kënd. Po, Kristi o burrë. Për veten. Kristi më mendon për veten, po. Për lojën, për situatën, mendon Kristi. Po, të paktën s'është as për Tanin, as për Stenaldën, është për veten. Kristi. Okej, okay, do zgjidh Kristin. Kristin, no? Jena ke për Kristin. Gjashtë Kristin. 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 Ja, u prishëm më tjetër. Dalim bllaf keq atë. Imagjino të tani kur të marrë vesh. Imagjino, jo, imagjino Kristi kur të marrë vesh për Kristin. Po. Kristi kur marrë. Kristi, shih, e Kristi, e Kristi.